fillimisht arrestimi dhe këndalimi, burgimi, çfarë ndikimi pati te ty? What po, çfarë pasojash pati ky arrestimi dhe këndalimi te ty? Çfarë pasojash të la, çfarë ndikimi pati? Ja, vdekje pruse, me rofjet që i përjetuva, me thy mjen e nofkes, me varë në krye, me gjak një muj dit, pa mu hjek gjaku pëj kreje pëj trupi, edhe me martretime një mas njëshme. Këto ishin vetëm për akuzën që ma thasa Bitgeci, edhe kjo u vërtetua edhe deri me sëtë. And what about... Po, sa i takon faktit, që ju keni fol hapur, lidhër me atë shka ju ka ndodh. Ky fakt, qëfar pasoj është ka pas për ju, për jetën tuaj? Mu më burgasen më rafen, se një njeri, një familjet, mirë komtare. Ma vronë vlaun, edhe ma hoqen frigen se për të se vdekja s'kishte që kam banë, kështu që jom dol hapur me i tragua edhe jom shumë i mirë pritun në puplin tim dëshmija ime, se kur nuk kum rejt, zdo të reja sëd, as kur njëherë. Okay. Thank you, no further. Faleminderit, nuk kam më pyetje të tjera. Gjykatësi, pala tjetër. Good morning. Mbrojtësja e viktimave. Mirë ditë ato ty, Ymir. Më quajnë Marja Razerevska. Më quajnë Marja Razerevska. Jam mbrojtësja e viktimave në këtë çështje gjyqësore. So, today... Sot, dhe në deklaratat e më pashme, ju keni përshkruar në holësi burgimin tuaj dhe rrahjet që ju a kam bërë gjatë ati burgimi. Dua t'ju bëj edhe disa pyetje të tjera lidhur me ndikime, pra pasojat që kam pasur ky burgim dhe këto rraje për ju e për jetën tuaj. Në rregull? You've mentioned them. Cekët para pak, lëndimin fizik që ju shkaktu nga rrajet, dhe këto edhe me holësi keni përmend në deklarat dhe për përgjithë verbalin, kjo është me numër P1584 STF 000 33 7718 dhe një shambull tjetër P1585 në numërin STF 000 166 28 dhe 29 dhe një faqe tjetër është 166 34. Ju në këtë deklarat keni përmend lëndimet në kokë, pra varrën në kokë, lëndime në krah e të tjera. Sa kohë ju është dash që t'ju shërohen këto plagë? E ndëruara, asët nuk janë të shëru në si duhet, por Zoti i madhë ma ka falë jetën e ma ka mundësu që të vi para drejtësie këtu. Ankesa kom gjithë një. Can you... Ju lutëm. Më në holësi me e shpjegu gjukacve vuajtjet e dhimbjet që ju ende i keni sot. I kom dukshme këtu edhe
në krye, kom dhimbje në dorë, krahun nuk më je lëviz, 3 kg s'mu i qaj me këtë dorë, edhe mjeki ka konstatuar që ndoshta një ditë do të përfundan që mos më lëviz ma. Kom dhimbje në shpinë, për rafjeve të mdhaja, ku tri herë jom raf që jom konj Livanosun, jom konj pa vetë dje që s'ma ka morë menja që pështë e gjallë. A ato, ndërku, ka shkojsha në banjo, ku jo sëqarova sa largisht edhe dejvisha, shkelma, edhe nga një stupës, edhe gjithë një medur lidhë, këm hangër bukë, me dur lidhë, këm shku në banjo, me dur lidhë, këm fjetë. Para me ndonë tash, qëfar vështirësish janë konë këtu të gjitha, po gjithmonë i mydin të Zoti, që Zoti një dite do të më qetë para drejtësis, edhe ajo dite erë sët, ju falenderoj trupin gjikus edhe gjithë tjetë. And do you A keni edhe sot kësaj dite dhimbje koke? Nga një herë hupi vetë dijen, nga një herë harroj shumë, edhe me gjumë nuk jam kurqysh. Gjumë kom pak, del gjumë i natën, kujtesa, por këto shqecime nuk janë Bodihova, dihet ajo, kretë që jam kanë dodhë mua. And do you take any medication? Barna, a merni me e paksu pak dhimbjen? Edhe i herë? Do you take any medication? A merni ilaqe, a pini ilaqe me qetsu dhimbjen? Marë ilaqe, i marë 12 tableta në ditje. I want to ask... Tani, dua t'ju pyes për pasojat që patin, që patën rajet dhe Burgosja në vitin 99, se i takon anës psikologjike për ju. Gjatë kohës që ju kanë majtë të Burgos. Ka pasur shumë raste, shumë situata, kur keni kujtu se mundet që të mos të mjetështë gjallë, mos dilit gjallë për asaj përvoje. E cekat dhe sot, por edhe në provat e alëm e P1584 me numër se i të F000 133 78, apo P1584, numër se i të fëjnë 000-1632. Sa shpesh, majsa më një mend, sa shpesh gjatë kohës që keni që një Burgos e keni mendu se edhe mund mos dishit gjallë për jasaj Burgosje? Po, ndoshta jo për natë veç, gjdo e dyta natë po, mu ka rovë dera, bo nuk gaqëm se tash po vritesh. Tash paramendoj njenja të njerit, dikur u mësova dhe mate. S'kisha ku shkoj, isha aty. U reke dera, thekjo bo nuk gaqëm se tash po vritesh. Sa bitë gjecim, tha kretli dhe ken kena mi uvra. Ku e vërtetoj atë. Pej atë herit edhe mas lufte shumë ma. Edhe unë e preqa ashtu që shfaj. And to... Sa që flasim, si ndiheni lidhur me këtë shka ka ndodhë, do më thënë, me këtë jetë, me këtë ide të vdekjes
që të qëndron kështu mbi kokë, mbi këto rrahje, si ndikon kjo? Qa pasoja shka kjo për ju sot flas nga ana psikologjike? Nga ana psikologjike, kjo ka shumë, se njeri mi pa vdekjen në gjdo orë, në gjdo ditë, mi ju sil vdekja ka kryt shumë e ranë. Por edhe ajo që më ka shty, të jam i hapur, është kjo, që të shohin gjithë vujtjen time se diçka gati si e pamundshme. Qysh me ndodhë kjo, e një familje në Drenicë, jemi një vend ma patriotik në Kosovë edhe në Shqiptari, jemi familja ma komtore, ma patriotike, muin këtë mi tregu edhe këta zëtrit që jënë këtu, e din të gjithë, po pse më duhet dhe mua, mjeresht për këta e keqja, ledekeja, presidenti Rugova. Edhe këshyrshin me nali kujdu të gjithëve, më vje keqë shumë.